da un po' di tempo che le autorità italiane. Autoridades italiane, Ministria Branchme Antimafia, Departamento di Polizia, kanë disa ditë që kanë dhënë alarmin mbi rrezikun mafioz në sistemin ekonomik në këtë fazë kritike për ekonominë për shkak të emergjencës sanitare. Cilat janë sektorët e ekonomisë më të rrezikuar nga ky rrezik? Sektori dell'economia a rischio mafia. Në këtë moment në rrezik nga mafia janë të gjithë sektorët e ekonomisë. Një nga qëllimet e mafias është infiltrimi në mënyra të ndryshme në ekonominë e ligjshme, si në reciklimin e parave, si dhe në dhënien e një imazhi, ligjshmërie, pastërtie, korreksie të aktivitetit të tyre, duke transformuar parat me prejardhje të paligjshme në aktivitete sipërmarrëse të tipologjive të ndryshme, pra duke përdorur këto para për të bler biznese të ndryshme. Në këtë periudhë në mënyrë të veçantë sipas sinjalizimeve edhe të autoriteteve, duhet kushtuar shumë vëmendje. Mendoj se një vëmendje i duhet kushtuar sektorit të turizmit, po ashtu në rrezik është sektori i restoranteve. E pra në këtë sektor, mafia mund të ndërhyjë duke dhënë para borxh që më pas shndrohen në fajde, në zhvatje, në blerje të detyrueshme biznesesh të vogla të mesme, por edhe të mëdha. Pra, me sa kuptoj, mungesa parave çon sot mafian të blej biznesin e kompaninë në vështirësi ekonomike. Ed è per questo che io personalmente. Po, edhe për këtë fakt unuroj që masat e marra nga qeveria italiane e për më shumë ato që pritën të merren nga Bashkimi Evropian të jenë sa më të shpejta efikase. Pikrisht sepse autoritetet shtetërore e Bashkimit Evropian duhet të jenë të aftë të ndërhyjnë para se të ndërhyjë mafia që ka gati parat në dispozicion. Në këtë moment, kur mjaft vende janë në regjimin e lockdown e ekonomia është ndaluar, ndoshta dhe riciklimi i parave të pista është në stand-by, apo është e kundërta? Në Itali ekzistojnë instrumente ligjore për të kontrolluar këtë fluks ilegal, por jo gjithmonë në vendet europiane dhe jo europiane ekzistojnë instrumente legjislative ligjor që parandalojnë këtë rrezik. Riciklimi bëhet më i vështirë për të kuptuar kur mungon legjislacioni në vendet ndërmjetëse me të cilat kryhet. Në këtë moment kritik ekonomik shfaqet edhe një tjetër rrezik, ai i infiltrimit të grupeve mafioze në përfitimin e tenderave publik apo dhe të fondeve europiane? Kontrolli financiar dhe ai autoriteteve policore është mjaft i rëndësishëm. E thelësore është që të krijohen kushtet që të mos ndihet nevoja për paratë e mafias në rinisjen e aktivitetit të punës. Pra, fondet e tenderat publik europian të jenë sa më efikase dhe të shpejtë. Një tjetër rrezik që sinjalizojnë sot autoritetet është roli i infiltrimit të mafias në fushatat e solidaritetit për familjet në nevojë. Në ç'më mënyrë lëviz mafia në këtë drejtim? Të gjitha mafiat kanë nevojë për konsensusin social, për të fituar konsensus të ri, njerëz të rinj që u adim për nder ndihmën që u kanë dhënë. Prej disa vitesh raportet e Departamentit të Antimafias italiane nënvizojnë rrezikun e grupeve mafioze shqiptare në Itali si një nga mafiat më të rrezikshme të huaja, e lidhur ngushtë sidomos me ndragetën kalabreze. A ka sinjale që mafia huaje në veçantë ajo shqiptare po aktivizohet në këtë emergjencë sanitare ekonomike në Itali? Them se në këtë moment ka një vëmendje të veçantë për mafia në territorin kombëtar italian. Rreziku i elementëve kriminale mafios shqiptar nuk është veçanërisht i lartë, sepse në këtë moment është mjaft e vështirë që grupe mafioze të huaja të veprojnë në territorin italian pa një pakt, pa një marrëveshje me mafian vendase. Për ta mbyllur, do doja një reflektim apo një koment nga eksperienca juaj mbi Shqipërinë. Shqipëria është një vend i brisht që po mundohet të ndërtojë pilastrat e sistemit të drejtësisë, të sistemit gjyqësor e policor. Cilat mendoni janë pikat më kritike ku shteti shqiptar duhet të ketë kujdes për ndërtimin e një sistemi sa më të shëndetshëm? Dy gjëra thelbësore që duhen marrë parasysh në ngritjen e një sistemi të tillë janë ndërtimi i një sistemi të forcës së ligjit, gjyqësor e policor, që të jetë i aftë të luftojë në mënyrë efikase e të vërtetë aktivitetin kriminal, si dhe të ndërtojë një legjislacion me mekanizmat më të rëndësishme kryesor që do të mund të ndihmojë në luftën kundër organizatave kriminale. Grazie. Buona giornata, grazie a lei e a tutti i suoi ascoltatori, grazie.